Financimi për segmentin e partë autostradës Adriatiko i ënjane muri që anë lejsh pjesë e rjetit kryesor rrugore Europian po koordinohet dhe është dhejt finalizimit nga korniza investimit të përkanit përrendimor që koordinohet grantët dhe kreditit donatorve kryesisht bashkimit Europian dhe Bankës Botrore. Kjo autostradë do të ketë një gjëtsi për i 21 km shtërirjet të, të re dhe dy fyshim të autostradës egzistuese, janë parashikuar 8 kryzime, 23 nënkalime dhe 8 ura. Kategoria propozuar e projektimit është A me shpesi si projektimi dherë në 120 km në orë. Për më tepër, do të ndërtohen për të ndihmuar aktivitetet bujësore industriale të tjera përgjatë rrugës kryesore edhe 24.1 km rrugë dysore e shërbimi. Kostoja totale projekti të lërsohet të jetë 255 milion euro nga të cilat, 128 milion euro janë kredi dhe 100 milion euro janë grante. Për kredi është ofruar Banka Europiane për indërtim e zhvidim me vlerë totale 128 milion euro, ndërsa qeveria shqiptare do të kontriboj me 30.3 milion euro. A fati për fundimi të këseve për infrastrukturore është para shikuar viti 2029. Ky projekt infrastrukturore do të ketë një impakt të rëndësishën në zhvidimin e rritet të transportit duke ndikuar veçanërisht në përmirësimin e transportit në zonat me flukse të larta turistike.